Shërbimet e komisariatit të policisë Kavaj në vijim të punës për lokalizimin, kapjen dhe venjen për para përgjegjësisë penale të shtetasve të shpallur në kërkim, bazuar dhe në informacionet e marra në rrugë operative, kanë finalizuar operacionin e koduar Qereti. Si rezultati këtij operacioni në Qeret, u bë kapja dhe ndalimi i shtetasit në kërkim me inicialet EH, 41 vjeç, panues në Kavaj. Qukata e rethi gjyqësor Kavaj e ka dënuar këtë shtetas me 4 vjet e 7 muaj burg për veprën penale, prodhim dhe shitje narkotikbe. Materialet i kaluan prokurorisë për hetime të mëtejshme.